Lidhja socialdemokrate e Maqedonis ka akuzuar sot pushtetin se ka lënë në gjendje të mjerueshme Buqit në rajonet e përmbytura. Cvetan Kalaskova tha se Buqit në fshatrat Yrum, Leri, Stajkovce, Straçinc janë në një gjendje shumë të keqe. Dëmet nga përmbytjet janë shumë të mëdha dhe të pakompensueshme. Bëhet fjalë për ekzistencën e familjeve. Tashmë është më shumë se e qarë sepse Gruevski dhe kuadrot e tij shmangin debatin mbikëqyrës në kuvend. Gjithë mundi dhe gjithë rekolta e këtyre njerëzve shkatruar. Tokë është e mbuluar me balt, me strukturë të shkatruar dhe pjellori të shkatruar. Nuk ka mundësi për të prodhuar ushqim mbi atë. Ka nevojë nga përpunimi dhe plehrimi i tokës në disa vite të ardhme për të kthyer në gjendje siç ka qenë para përmbytjes së 6 gushtit. Megjithatë, si do ta sigurojmë ekzistencën e tyre Buqit dhe familjet e tyre? Të mos flasim për rreziqet nga smundjet, dëmtues ose metale të rënda që kërcnojnë bimët, kafshët e njerëzit. Sipas njohurive tona nga bisedat me njerëzit, ata duhet të vazhduar punën, por janë të detyruar të prodhojnë në tokë të shkatruar, me rrezik që të mos e fitojnë rekoltën nga e cila duhet ekzistuar. Pse? Për shkak se qytetarët prej kësaj pjese të qytetit kryesor në shekullin 21 nuk kanë kanalizim atmosferik, kurse kanalet në vendet e populluara janë të mbyllura. Për shkak se ky pushteti pa përgjithshëm 10 vite interesin e ka vetëm për t'u pasuruar, jo për interesat e qytetarëve. 10 vite flet për vepra të realizuara, por nga ana tjetër, sa janë më të mëdha ato vepra, gjithnjë e më shumë keqësohet jeta e qytetarëve. Kërkojmë që pushteti Gruevski më njëherë të ofrojë ndihmë Buqve nga kjo pjesë e Shkupit, t'i zhdëmtojë për prodhimin e shkatruar, për serrat e shkatruara dhe për sistemet pik pas pike, që të mos përsëritet katastrofe e tillë, nevojiten masat urgjente për mbrojtje nga erozioni i rreke dhe pillëzimi i maleve të rrethinës. Dëmet nga përmbytjet janë tepër të mëdha, edhe në njerëz edhe materiale, dhe përgjegjësia është e pashmangshme, tha Laskova.